si të rezulton shkonda tek tundimi, djemt apo vajzat, kush janë më... Më tundus apo të tunduar? Më vulnerabël për balë tundimit. Po, djemt e kam pak më të theksuar, po, edhe vajzat... Ani djemt me vajzat rastan. Pikërisht. Që nuk ka një... Por, varet edhe nga... Jo të tyri mirë, se është kjo shpreha, du më të ndjenë në vajzat, sigurisht janë dhe kërë. Edhe unë e mendova sa e thashtë. Jo të tyri mirë, se për shumbull, mund tjetë një djalë që ka një lidhje diku, ose mund tjetë i martuar... Po, dhe vajza nuk e di. Dhe vajza nuk e di, nërko ajo është beqare, mund tjetë një grua, që mund tjetë e lidhur... Dhe nuk e tregon dhe djali është beqar nga ana tjetër. Pra, jo detyrimisht të dyja palët po kryen tradhti. Pra, dikush mund mos e di që po bënë tradhti, e vërtet. Mund mos e di që personi me cilin po lindi qka, një flirë, një ngacmim në plazh, në... Me gjithse, vendoj kësë këto vitet të fundit, së kjo ka ishim më herët, në fakt, burat ngronin të tregonin dhe vërtetën që janë të martuar dhe ka një familje, kur duan të, kur ju përqen një vajzere. Tani, mendoj që tregojnë të vërtetën dhe vajzat nuk e kanë më problem. Të dyja palët janë të lira. Kjo është dhe shumë për të ardhur keq kur e mendon, sepse në këtë mënyrë edhe sistemi edhe thelbi të qenurit një familje ka ndryshuar këto kohë dhe nuk i jepet ai lloj vlerësimi siç ishte edhe më përpara. Sikur ka humbur pak sensi familja vitet e fundit. Po si ndodh shkënda? Nuk e di. Pra ideja është jo si të rezulton, si të rezulton nga historitë, nga çfarë ke treguar ti sigurisht duke ruajtur gjithë anonimatin dhe gjithçka, po domthonë çfarë rezulton? Ky burri nuk është me familjen, për shembull? Burri i martuar këto... Jo, me familjen, familja është në shtëpi. Është në shtëpi familja, pra nuk është në pushime me të. Jo, burri bën pushime vetëm me shoqërinë, familja mund t'i qojnë dhe familjen, po bëjnë dy palë pushime, njërë me shokët, që shkojnë, marrin dhe të këtë shoqët me vetën, dhe njërë me familjen. Dhe për çfarë e tregon që, okej, unë jam i martuar, jam... Mirë, kjo është një gjë e mirë në fakt që tregoti sinqert, nuk e mashtron vajzën që ka përballë. Ajo nëse do rri, nëse s'do nuk rrin. Kjo prap do t'i shohim anën e mirë edhe të kësaj. Por e tregon vajzën. Uhabit Bruno, cila është ana e mirë e kësaj? Jo, është nuk e di më kuptuat. Është anë e mirë do të bashkë. Anë e mirë, ai nuk e mashtron vajzën. Nuk po mashtron, ai tregon transparent. Ai thotë unë jam i martuar. Ta mashtrosh, si mos ta mashtrosh, nuk është tradhti që kryen. Jo, nuk ai, ajo tradhti është më gjuna. Ke ti më hyn tjetër staka, mund të dashurohet me ty. Dhe ashtu dashurohet edhe po ta di. Jo, dëgjoj, mos shkoni deri te fjala dashurie, se jemi të gjitha e parë në plazh, domethënë. Fjala dashurie më duket pak e tepër. Rastin kur ajo nuk e di, mund të dashurohet dhe i hyn tjetër snak, por ti nuk e ke ti mohosh dikujt të drejtën e së vërtetës, është një nga mëkatet më të mëdha. Dhe është vërtet ti po i mohon të vërtetën. Jo, pra po e thot. Jemi në rastin, po di që e realizuar diku. Në shumicën e rasteve tregojnë të vërtetën, sidomos meshkujt që tregojnë, nëse ju pëlqen një vajzë re. Mangesh gjithmonë asaj pjesë. Në shumicën e rasteve thua tregojnë ata e tregojnë statusin e takimin e parë, se më vonë normal që nuk i shmangësh dot, do merret vesh e vërteta. E pa diskutuar, por që në takimin e parë tashmë e tregojnë vërtetën dhe vajzat ta nuk e kanë problem. Jo të gjithë, nuk do i fusim të gjithë në një thesë, mos keq kuptohen, por nuk e kanë problem shumica e gocave. Si fenomen, domethënë. Si fenomen pikërisht. Dhe jemi pikërisht në këtë. Duan të kalojnë mirë. Duan të kalojnë mirë në ato momente që janë me të. Dhe ato përdorin dikë që të kalojnë mirë, është thjesht interesi për bashkë. Është interesi normalizimi i një situate të tillë, as pak të hijshme, por që po normalizohet, domethënë. Okej, dhe jemi në këtë situatë që partneri njëra nga palët e deklaron pra që është i martuar apo e martuar, se mund të jetë burri, mund të jetë gruaja, pala tjetër e di dhe gjithsesi vazhdon vijon loja e nisur për pushime apo gjatësinë së verës. Sipas jush, kush vijon më bjet as se duan të kalojnë mirë ato pushimet në jug, se sa janë çmimet në jug nuk i përballojnë dot vet. Tani karkaleci nuk do hajt, do ngrën tamam, nuk hajt aq lehtë, e kupton? Për te i batutës, për te i batutës, po... E rëndë për vërtet. Fatkesish është e vërtet. Do më blijet, është një marrëdhënie që po blijet. Unë t'jap diçka në shkëmbim, unë t'jap diçka në këmbim, shkëmbim të diçka e që ti mjerë. Pra ti jam vetë shkëmbim është, sepse ti edhe nëse ke interes seksual, ti do kesh, më falë, interes monetar, do kesh minimalisht interes seksual. Pra shkëmbim është. Jo, është një gjë kur ka një të reqe, është një interes energjish që shkëmbim. Atalanta, është një gjë kur ka një të reqe, se mund ndodh një të reqe, diçka pëlqen, të dy tek e fundit maxhoren janë, po të heqësh pjesën morale më njan, të dy janë maxhoren dhe vendosin të bëjnë diçka. Kjo që po themi
është komplet tjetër gjë. Qose ti thua që veriu i Shqipërisë për të pushuar, jugu i Shqipërisë për të pushuar janë të shtrenjtë dhe ty të duan sponsora. Ktu jemi kjo, në një lloj. Kjo është një fenomen që fenomeni që është çfarë emri do t'i vëmë? Për mos shkuar unë për t'i vënë emrin prostitucion. I pa deklaruar praktikisht, është i fshehur dhe më i moderuar. Edhe njerëzit të kohës, sidomos moshat e reja, përtojnë që të, domethënë, të japin të gjithë atë çka kanë në një marrëdhënie. Kupton, janë filluar, janë bërë shumë përtac që të përfshihen komplet në një marrëdhënie. Prandaj në këtë rast nuk kërkon që ta di të vërtetën, se të vërtetën mund ta gjejnë në lagje, domethënë në lagjen e saj, duke marrë informacion qoftë nga gratë e lagjes, ti pyes ato që dalin nëpër balkone dhe i din të gjitha çfarë ndodhin në lagje, mund t'i pyes ato, por përtojnë shumë që të futen në këto skuta dhe normalisht kërkojnë informacion për të shkuarën e saj në mënyra të tjera. Dhe në këtë rast edhe në të zonjës, domethënë. Okej, në këtë shembull që na përfshiu Shkënda, kush mendoni ju që ka tradhtuar? Në shpirtja që kam unë dilema, partneri apo partnerja që deklarohet që unë kam një lidhje, apo personi tjetër që mund të jetë beqare, por që e di që e vazhdon të dy ka marrëdhënie. Të dy teknikisht tradhtier, sepse dikush po i hyn një familje, tjetri po pranon që të futi dikë sa për moment që për interes, duke shpjeguar të vërtetën. Të dy teknikisht edhe po tradhton. Ajo është më në tradhtim. Jo, ajo sa ai, ëh, se thash nuk po i vë, gjini. Ajo sa ai që është e martuar apo pala beqare. Kush, do të thon kush ndjehet i tradhtuar? Jo, kush po tradhton, pra kush po kryen tradhtin, më që po tradhtin, që ka familje, ai që ka familje ose ai që ka familje. Por moralisht janë të dyja palët të impenjuarës. Të dyja janë parazim. Tradhton asnjëri. Jo, tradhton ai që ka familje. Ai që ka familje. Do të thënë, okay, se larg shakave tradhtojnë të dy në këtë rast, për mendimin tim, sepse dikush tradhton dikë që ka familje në këtë rast, mashkull në këtë rast, edhe gruaja në anën tjetër që e di këtë fakt tradhton veten. Tradhton veten pasi e gënjen, e mbush me gënjeshtra që okay, kjo gjë mund të më jap diçka plus për momentin, por në të vërtetë ajo shkatron një jetë që është në këtë rast familja e. Sërish të treja të vërteta, të tre të vërteta. Shkënda. Në tre këndvështrime. Kush ka familje? Thua ti normalisht është personi duke tradhtuar. Kush ka familjen tradhton? Pse sipas teje? Domethënë pse nuk duhet ta bëje këtë gjë për aq kohë sa ka një partner në shtëpi, një familje. Baza një familje është mashkull dhe një grua dhe një femër, nuk mund ta quash që po tradhton vajza apo djali që është beqar. Se në final është beqar dhe i pëlqen personi, mund kaloj mirë dhe kaq. Me ligj po thua. Ajo mund të katë të kesh një lidhje me dikë, edhe ky rast rasti bie. Të kesh thjesht lidhje me dikë. Po jo më djalë, sepse un jam beqare dhe në finale un nuk jam un fajtori që po tradhton, ti që je i martuar, kupton? Ma, e drejtë dhe kjo, por ai që tash është tradhtar, sepse ti ke një familje dhe ti ligjërisht, po. Moralisht nuk të lejo të ta bësh këtë gjë. Se po e kthejmë kështu, do në qoftë tradhton, unë jam familjare, zëmë dhe tradhtoj me ju, nuk keni familjare. Do me thënë që nuk keni fare faj që nuk keni marrë as informacionin e duhur të pyesësh dikë se të kryosh marrëdhënie ose të kryesh marrëdhënie me dikë, kërkon që disi ta njohësh dikë më përpara, nuk mund të shkosh se bet shumë e lehtë pasaj çdo gjë. Edhe kalimin atëre. Jo, ne e morëm rastin që pala e martuar e thotë që është i ose e martuar. Pra e ka deklaruar. Prandaj dhe unë shtrova dilemën që kush po tradhton. Unë po them në këtë rast. Në këtë rast praktikisht ligjërisht është i ligjërisht në atë gjë. Ligjërisht moralisht është i palës së martuar praktikisht. Ligjërisht po moralisht janë të dy, nëse e din. Më shumë moralisht madje është i vajzës që e di në këtë rast që ai është i martuar dhe përsëri shkon edhe përfshihet në diçka të tillë. Për mua është shumë e gabuar, është nga ana morale. Po pse më fal, çfarë po ndodh me këta persona nga ana tjetër që janë të martuar, dalin dhe me deklare që un jam dhe ku qëndron morali tek ta individ? Se për mua më shqetësuesja kjo është morali, që thotë Shkënda, pra që ka dalin dhe thonë kjo është egoizëm. Kjo është që un dua të marr diçka, mos më interfero. Këto janë rregulla të qarta të kufizuara. Domethën as për të fshehur, nuk ekziston. Domethën egoizëm sa jo që dikur të paktën sa epshit, mendoj un, nga tërheqja që kanë ndaj ka arsye të se shiko gruaja është e bukur nga natyra, e kupton, edhe mendoj se tërheqja që ajo mund të bëjë është e pashmangshme
qoftë në ana ligjore të jesh i martuar, qoftë të jesh i dashuruar, shpesh herë në shumicën e rasteve ka shumë faktor, po, ke meshkujt faktor kryesor ndoshta është e fakti që ne në konceptin tonë si shoqëri e kemi si maço. Në atë që po thot Bruno, pra Bruno po thot që ka vajza të bukura dhe për sa kohë ka vajza të bukura, tu ndiqni në sheshi nuk vajza thjesht të bukura, vajza që synojnë që të tërheqin burra të cilat të cilët mund të jenë në një marrëdhënie. Mund të jetë një arsye, një arsye tjetër mund të jetë. Ajo i synon këtë gjë, unë mendoj se e arrin. Shiko, është një faktor tjetër. Po pra, dhe kujt është përgjegjësia, po them. Përgjegjësia në këtë rast është e burrit që tregohet i dobët, mendoj unë, dhe nuk mund që ti rezistoj të undimit edhe shoqëri, por edhe e vajzës që nga ana morale është shumë diskutabile. Pra të dy. Ne jemi dhe një shoqëri pak maskilise, ne kemi dhe pak këtë faktorin macho tek meshkujt. Pra, ne kemi dhe një shoqëri të krijuar ndoshta nuk e di prej kujt faktorësh që një mashkull që tradhton është më mashkull ose që nxitet nga miqt ose nxitet nga rrethana shoqërore ose nxitet nga fakti që ka një pasuri. Po pra, shpesh ne kemi dhe pak si shoqëri këtë si nocion tek meshkujt flas. Ndoshta, pra ne kemi këtë që meshkullet të tradhtojnë se ato nuk e bëjnë, nuk është dashuri, është thjesht tradhtim.